العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا ووفقنا إلى ما تحبه وترضى لنا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. تدمر مصر بستار سطاری حمدی و فرمیدنینی تطور مدریس اللہ تعالی جلال صلاحت سلامت چوش ترشیف محمد صلی اللہ علیہ وسلم دعا بلوچ تولد اللہ تعالی جلال یک اللہ طلب آفر مقرد تنا خال دیم الله تنا الظن نروك تورديت مدرية الصوت تنا الظن جبني لاش الله تقروي ذكر برويك أمت محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم تناوي مثل برويك ذنير كويني كتو يا رب العالمين لاش الله تقروي شروه فورس دائم بيتت تا محمد مصطفى الله دين تشوه رجل الله أطلب لزرق تونا جد من موية يا رب العالمين يا رب نكمي لفورس ما شوه ياشتا أصاي جم فورا ياشتا أصاي جم دوشتا نبرتسو مزاني تون نفيالت تونا تصير حكيم me mendjen tonë, e cila atjena rejë, me mendjen tonë të cilët janë të lovitën këta ditë, e qësa mujë me rarë pas gjitha në ndodhjeve që ndodhë, po për fatë të keqë, për fatë të keqë, besimtarët, muslimanët, mirën abdesi këmërishën, besimtarët mirën ala me disa mesene, ulemat mirën me mesene të cilët a ka abdes a nuk ka abdes. Ku me i lirë dur të për një kërpiz, a ndër kërpiz. A mi shtitur në gjepa kërë të lirë është namaz a shka të vahë. Ummeti i Muhammed Mustafas të digjet, njerëzit për djegën gjarë, njerëzve për një shemët kompletët, ndërtesat vikoka, ne Allah flasim për disa sende të cilët janë të imta, të cilët vetëm në largojnë me zveki, të cilët vetëm në përqajnë me zveki, është
Signor, hoje që është për kore, dituria atina shumë e vogël dhe shumë e vjeshtë. Bile para Zotit e ngrit i Zotit, bile para Allah të dalë, kur të vese Zotit, bile i dhemë se jarë dhe ngrit i Zotit. Prej një vendi që shumë parë është dëgju Zotit jonë. Jarë, gjumë rahat s'ka ma, jarë, namaz, së qdo namaz, mas namaz i kam në doa, jarë, si më knaqën, duke e po të kajtë në atim. Kurse ulemaja djetarët në vendët e arabe atje zinën për qëta mesjetë që i përbinda. Në qëta universitetet e Evropës, në qëta universitetet përëndim, duke i marën edhe universitetet e Shqipëris, të Lëndës, Francës, dhe në vijekë pjesë e Gjermanisë, të gjitha qonë kohë, universitetet të cilët, vende, thonjë se të kinë se janë, dhe kinë se më shkronjë shëgatin islam, të gjithë të reqo, kush se i gritë zame, kush më thonjë, një demoder për këtë të gjumë, dalë dhe protestojë në rrenda parlamentit të vende në karatë dhe aqe ku janë. Dhe na vjen i natin kur dëgjojmë, kur shojmë ata të cilët, asë nuk janë fetarë muslimanë, asë nuk janë shia, asë nuk janë kurqa, kanë kritësisht një fejtë tjetër, mirë po e marim qështjen si qështjen një zërë, si e drejt e jetës për një popullë që po të cendohet liria atin. E ne ala, dalëmi dhe themi, dalëmi dhe dojë o qëllar, ulemat, me talën protesta është haram dhe ndalushme. Pse? Sepse protesta dalëmi burra e kratë, dhe donë një haram që janë nga të gëtë veti, edhe burrët edhe kratë. Merë në me që është të fajë të ulemat. Dësë më në disë sandijës, me të Saudijës shurka, të cilët shurka asë në Maqedoni, në anën qëtër nuk janë. Nuk janë haram, kur s'pojnë, nuk e qëndojnë në vatër nda njërshme. Kur dhe në tona me ngritë zahën për dhezën të vetë, nuk banë se nga të angatë s'panë në konë në burra dhe edhe kranë. Allah i nga uzot, ja. Allah nga drejtot, ja. Allahu më rrugë të vërtet në të rritohë tjahë, dhe vazhdoj hadithin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Mendoj se këta minuta që i kalun lidhë me këmter nuk e humbë në kohë, po une edhe ti e jetë një përqishësi dojnë prej shpatëra dhe tokë, kër dojnë një para nëmë se ka unë avezë, ta tishë të jesh i bindun se nërë mësë shumë t'i kome dhe vetën, dhe tonë edhe ti që për dëgjonë të fjallë, kome të vetën shkata. A bërë në të shkata? Ja, si cili me ata mundësi të vetën, që ka që më të mundëta, s'ka më mundë ma shumë, edhe është e vërdej që s'ke mundët, asë edhe onë s'ko të mundë i ma shumë, po atë që për mundëmi, për e bajë, e i shatë sotë, ja, rëve, ju di mundë të fjallë. Ja, shle rahmet të ahta i harë. Ja, nëse një vendosë që me vdekët një pjesë e madhe ati me sërë që po vdesin, ja, që dhejtë një sërë. Ja, knaqëja qëtë e ti, ja, që këtë dunja nuk jam knaqë, nëse vite e me rarë, pinë 48 e deri të anumimi, si jam knaqë, gjithë me frikë kanë jetu, gjithë me tu kanë jetu. Ja, vëtëm ti kënaqa që ku jenë njërë të rarëmi. E lëtë, temën tonë, javën e kalume që e patëm një misafirë, në është të ndërëj së në rrëtë parë, e dhe ti njëse parë, ditë në gjumë, kër i kam një gjeratë, në një bajë që të më në vërë, mirë për bënerë, në shantë të rrugës,
edhe atë e rralë shumë, dhe shumë 3-4 vjetë, do njëherë do që e lash në safiri, se fata në ndërë në dhëmë të ndëgjojnë, e nga të kreativ i Muhammedi sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam, që tha Muhammedi aleyhi sallallahu wa sallam, se jeti zemanun ala umbeti këtë rikon për disa cilësi të umbetit të Muhammed Mustafas, për disa cilësi dhe pun, ati i cili falë namaz, ati i cili ashëron në Ramazan, ati i cili shkon në haqë e jetë se qatë, mirë për janë cilësi dhe pun, që shqipët se është kiameti arë. Shqipët se është fundi i kësaj dhujarje arë. A pak, alër muaj i gjasht, alër ti më ftohë nata. Ashtë për shqipët se gjithë shka ashtë prishën dhe ashtë toleritën po. Thë po aminë së allarë, se në pikën që undalë, vjen një ko, la jetë e la, do të vjetë një kohë, nuk ndalojnë për punë të këshia. Nuk në thojnë dikuj që për punë këshia, ndalë, stop. Ka me ardhë një kohë që si cili ka me parën në të nga e leve. Ka me ardhë një kohë sa të boje gjunaje dhe të boje a i shatarë në shatë, fa për para me paspa një vaj të shpju me të lecën, krejt shatarë ishim shumë kom, rësën qitet krejt lagja ishim shumë kom, edhe kishim para ti mëse me qikën dhe dalës që shpujnë. Për para neve mundu këmë ishim pa kapus në mundës në sotër, e sot reja jo, vajza jo dhe vajza ime, sot vajzë tona, mesët tona, si është pa keq ullë në zopër, bashkë me ty. Si është pa keq e pregatitën ty dhe e qënë pa tunë. Si është pa keq e pregatitën zata dhe e përcim për në punë dhe e shërë se është nga kuriqë. Pse s'ka i nëti? Pse s'ka gjelësi? Pse ka rrëpët gjelësi nga ti? Pi shpirti tonë, pi sedrave tona, u ka jekën gjelëzënja. Për përbara, një ma hapës me dalë qartonave të inati. Një fshatit me dalë qartonave të inati, se përdojnë kërë qëtë kërë që nërkut, dhe e patë një fshatarën tonë dhe kishtë dalë në farmejë. Në me të inati, sot mokëra, dhe qartosin kërë ka një vabi, së të të në vajzë asë e kërkajte, pëse të një përrashë, kjo është adhjet një momenti së të Allah alimë së të ditë. Vëlezër, nuk me prekim një me këmë që me temë, edhe me të vetër për e prejme. Nërë pisë pari me të si plasë të asaj dhe ty, si pëse një që ka lirë me këmë që me e plasë dhe të mërë e isë. Le të mërë e isë. Se të takon edhe ty kjo e isë edhe të mund takon kjo. Se nuk kanë të rejë, asë njerë nuk kanë rejë, e mërë, e qënë natur, e qënë në Facebook, vajzën e shkjumit, marra me pati kush, a një mërë. Zotë rruna, valla rruna, jara, bruna dhe mbrona, ka rrëpën, e kjo është këtë dhe panë në vëzërë, më një qëtë rrëtirë për një, të të mërënitë së në nërë alë i nësëndën, zotë një ka ndalurë, gjendetin kur dhe ju në gjuhën arabe, në termin islam, në termin e fjallës që ka dalë për i kojës Rasulullahi, përmetën dhe ju që do me matën për para, njështë e përmetën që t'i fjallë, ata gjimës arabe, gjimë duke më në shqime e banën dhe jusë, mësë banë dhe jusë. Që do me banë dhe jusë, mësë me banë dhe inati. Dhe jusë mësë me banë dhe inati, vajzën dhe talën, vajza trullën dhe talën në kuriqë, mësë më basë nati, me marën grullën dhe vajza në shumë detin dhe i detin solat, ata në detin, mësë me të ardhën një rafi kjartë dhe jusë. Zotin të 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 të
do të skaqen me përket. Se s'ka i nati. Se ajë që s'ka i nati për... Kash, se të dhe në këtë. Ajë që s'ka i nati për vajzën e vetë. Ajë që s'ka i nati për grujën e vetë. Ajë vla që s'ka i nati në botra e vetë që shqitet për shpije. Ajë s'mundet për qenën për islam. Nuk mundet për qenën për vatan. Nuk mundet për qenën për... Për trojën, për kompë, për kur që a i s'ta mbron as fejën, as vatanin, as kompën s'ta mbron, a i gjitha të shka mbron, pja ti nga i duhet. Pja ti nga i duhet, kur mos e ti të turë mbate, sepse a i cili se mbron familjen e vetë, dhe ka shkatru dhe shkatron familjen e vetë, dhe ashtë dhe ju s'ka i natë, s'ka gjithësi, kur si vjen, kur s'ka gjithësi për vajtën e vetë, a i s'ka gjithësi për vjen, a i nuk ka gjithësi për popë. Ai nuk ka qenësi për troje, ai nuk ka qenësi për vërran, ai ka shetë qërshqin kontrare dhe vëgrare, ka shetë parlament atë dy që t'hije. Atë dy që t'hije, ku që jetë interesi në që atë pati në shkanë, ku që jetë interesi që atë i ndërin dorë. E ashtë lodën ki popën ka ta, ashtë lodën edhe sakin në prina dhe dojtë gjeneratët në lejët atë cilët kanë inati. Nuk janë së për një adhirë që për të mëmiti së Allah e Azari. Do të vende një korë, la jetë në haune, anë mund kërin fahëllu. Vjen një korë, le shokin se t'i kush banë keqë, nuk e dajë. E shokin që në rasin për të të përbanë, nuk dajë. Pse mërë nuk dajë, që ka më vishtë e në rasin, pse së përbohën në ato, një rasin në ndohën, krejnë për një njerë i qenë, me të 24 orëve e qenë. A me ta qenë si për të gjithë, ka të në shka, për shumë mu, nuk i di shka me ma. A sa i kje që kjo që do të kje të luftojnë po, e të luftojnë si do, me u shumë kom dhe ke fundit, me kërku kamera ka mësë minutin e. Që një morë shka të botë si e të minere. Krejnë që të e një ka ura e këmë e ka nga ka jemi, Në në poshka në po, se ka ka kur qënë së në gjenë. Kur qënë, vërët tim, vërët bërë, vërët atë qëtërin, edhe i hirë, së në gjenë. Që sa vrasi po, së në gjenë, nuk dhjetë, ka unë, ka shku nuk i dhjetë, ka në shumë ka lakë. E dhe të dalë në rëtë dhe vrasi, vrasin, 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 ka që këshirë është ka mojë, dhe njerë pa gjenë, se këtë kamerët i kanë të akimizote, ka të në kur qënë Kërën puna me vëtu këpër i vëtoj. Ta mërë pasisht, ta shabat, këtë në shabat. Gjente të tonë për dojmë t'i rrujmë ne. Ne për dojmë një për tonë t'i rrujmë. Unë e vëtim për e doke. E në përdojmë t'i përshmërke. Nuk në do që në shka ne. Ne me në do të sigurin në bërë. Këti poplë i do përgjë. Këti poplë i do me asimru t'i kush. Jedo me asimru t'i kush. Pra
die kon bang sê, maar hier is my mos 'n man. Hierdie lief skat. Die kon ek gaan bly as altyd. Die kon kan bly dan kan ons sien dan tot die kon sê se skous toe in die bus was toe in ja ja Russia dat sien kurs so so na ondersoek na die mene dat ek iets doen jou na ja nie sien toe lê dit skiet na Russia na prenade jy nie sien toe lê dit skiet na Russia kom jy met la maar dit se skou ай dit se ай чо чо то се ай то то шкен ти кан куда шкен ти ти ja куда шкен ти ми на прандаде на Russia se tash në to ato që po na pagon në shërbim. I ka vënë para çesh vjet me kura shkelën, shumë mirë ti mirë. Ku ka ardhur me vënë ajo që po shkon me taj kur ja Allah do të mos u shkoj. Unë s'kam fikur sa më çu dishin ka të vërtetë që po na mbyllat. Unë s'u shkoj ti vënë ato Allah. Se ti s'dim të ato Allah, ti do shkoj në atë ekip. Ama vënë me unë aminash. A do të të ti ke ti si u vitar, edhe unë shkoj lutje falë të se musliman. E jo në shkome të një falje se një musliman, ja. Se ka shkirë të mirë, ka shkirë të sotë të mirë. Ja, ja. Musliman, a jemi musliman? Se jemi musliman? Shko, shko aqe, të vijë. Na një një këtë me valla ndonë, në ndonë. Ndonë, valla ndonë, të rije pas dhe, ndonë, qash dhe, të fëmija shkirë. Edhe ajë, këtëve, atë një me valla ndonë, këtëve, nga da, këtë ka të në të shikek, nga da. A më në qirë pas dhe, në përlade, e shkirë, fëmija, mullozo. E jo vëllaj, la jetë e na hona nuk kemi falu. Vëllë një ko që krejt shumë, pëse si ka ranë një kurën e vetë, për atë ka ranë Muhammedi sallallahu ta'ala, alejhi vësallam. Do të vëllë një ko që kosh se cili të dashime ka jetë e vetë, dhe dhejët e vetë, nuk do të akenë gajten e përgjithshme, nuk do të akenë gajten e shoshërijës, po të dhe kemë nga jetë në lajmë. Këtë Rasulullah e ka palajnë në lajmë, pra 1400 kusur vitëve. Dhe pastaj, që mos ndarën shumë në këtë pikë, edhe të se ndosht të kjo pikë, ja vjerë të folët shumë, të folët qanë e kapë, me hadirë dhe me ajerë, pra ti që ka parën në avitës Allah, me në rraja minë, i kjo, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه وإن لم يستطع فبقلبه ذلك هو ضعف الإيمان كنت أشوف من كيشة لتدروي بدور لتدروي بدور أشاف مية ديبوني قابلني وكل جامرة مكا أشاف سنة بسوسي سي قربان قابل بيدان جامرة شخص مبان شخص مجدون بروكا që me një shpu se zbo që me, jo që e ka ndalu të është spuzon të mrej, pa i qëdeshi për qëndeti ka dalë për do mëroj. Për para të kam hamë, në nga kam dhonë që nga ka ta, ma ka ndalë në matë mirë, ma të duku, mësusi, se në në qëndem, shpërja ishë. Pa që ke për e jo, ka dhonë në matë në valje zë razonë, nëse së mund është me dorë, me fjarë, mëllë, thuj, mëse zbatë, mëse ashtë të ndalushë. Mëse kjo nuk ka e mirë, ashtë të bëti kush përshet të rogë për halën dobe, dikush për bënë punë këshinën për halën dobe, dikush për lumë kërmonë për halën dobe, për i mashtonë tri, për i shtinë atë dojë, ndalë, mësë mëshë me dojë, ndalë me dojë me mësë të dojë. Mësë të rinë se i kemi mashtë Allah si dhe ude, mësë në gjerë më të rinë dojë, atës këshë të dojë. Pa nëse s'mondësht, fërëmi kallë bihi, fa Muhammed Zallare. A kërë në mundu, me do, nuk mundësht. Me gojnë, fa të që mundu të anë, ose him bela me atë, a kërë ndalë, bilje mëse prado me zëjnë, mësë pajto me të më nërëti. Kjo më lënë, jo e, jo e të prata, për qëtë kapë, edhe për hoxën, edhe më lënë për familje, edhe më lënë për akraba, edhe për fisë, më lënë, edhe tona vjetë prejti më i multi, dhejri të ajë më i lakë që ka përgjësit. Prejti a njëri e tjeshtë, dhejri të ajë cilë edhe është zgjedhët e përkët, edhe zgjedhët për njëzë. Krejtë ka përgjësit, të Allah, se cili si pas qimit të vetë që e ka përgjësit në Zotë i ka me parë më shumë.
ان شاء الله نقول انا طب محمد صلى الله عليه وسلم نشتم تبكي هذه طب محمد صلى الله عليه وسلم طب بس انت يا تطب نسوي تطب نسوي فاسكم بينهم اي تي بي اش نسنا تي Besimtarët janë të tëmë në mesvejtë. Në mesvejtë i kërë e ka apë. Shara në mesvejtë i kërë e ka nga, kërë e ka nga e latronë. Kërë e ka kërë është me atë, i dhe vjallë në miratimë. I dhe vjallë të amë, s'ka o të ti. Shë ka thënë në minë, të Allah, nuk ka o të ti. Kur aje e këta në shpinë, kësë më të mami të ajo? Kur aje e këta në shpinë dhe shkonë, i këta bukë të përgujojë. Sa i në ata i miri, sa i edhe mu i miri, ka me tonë dhe Allah të tonë, dhe Allah që shkonë atë dohë së përtejnë. E të i mu më duë, a që shkonë që si o që Allah të dohë, se pak me i shpinën, hajë se edhe ki kusha se gjithë. E po përti në paratinë dhe e dhujmë, a që në përdite, a i e përti sa të në mkije, të nga të aja ma përnije sa jo të jo se mune me di, po, ti në një e paratinë dhe dhujmë, di në mësë me për të grave se së burrije sa të përdo, i kinë dhe të kinë, nusë të që me të vdirë. Që kjo është e keqë, kështo ka në në mëmini, sa të valetë, Nesin e atyp në sajan në zveti muslimanët, sajan në kravat në zveti i polin mirë. Kur kja pëdheshti në i shkone, këtë muhabetin atyp, dhe nësat shkone këtë muhabetin e për muhabetin atyp. Pse mërë, pse janë të dëmë, pse janë të ullët shonë, sa dojnë e gjambarja në nëjë, i ullët anëshë. A ti në fëtirë, ku cëmë e atonë fëtirë atyp, si atonë fëtirë atyp, a ti në fëtirë e jatronë, ma shpinë e shalë, e më shumëfarë për Allah. Më shajtë që tonë me rohë për sërë të ditë, ta jënë në mundë që më të mundë. Allah i shalë në ndekë. Rabbulat e minë i shalë në e dhe që të të ndër të rrëmë dhe brojë nga Rabbulat e minë. Pra Allah më të në qëllë, Rabbulat e minë. Edhe në këtë harinë, se jemi në dëmën, Allah u të nëmë tokë, Allah u të nëmë njerës, të cilët njërës dojnë për drejtësi, Zotit të atonat generata, të cilët generata, e trashin zulumin, e trashin për drejtësirë, e trashin haramin në zreti, e trashin keqën në zreti, i bëjnë kështë i kuj, e Zotit, që ka përmabin e zërëllani, Zotit nuk e haramate, nështë e evanat, e evanat, e evanat, a ama një dit ku të mare, ku të kape, nuk shlënë, dhe dhe të nëmë, Ashtë si ka hije, ashtë si tope të lu. Zotin Shala, gjithë në mund të në dojnë, për hirë dhe dhe të momentit sa në Allah, ta ala, ale i osendri. Tërgohë për një rast, në janë njani, subhanë Allah, të të kaju në kërë, lërë dhe e kohë, një qëtë një kishtri kohë, ditën dhirë, edhe të përshoj ke i gratis së kërë me vjetë ishte kamë. E tha, a i kanë thënë, po që aratit në pulsi e ka e kanë thënë dhe përpinë kanë ndohë dhe që kanë ndohë dhe kje, thë, pas ka thënë në gjejë rimi, a i lujmi me kje, e turmi ke të qeni edhe kamë që i ka qitë për para jashkerimi në rohën e kjerë. Edhe tha shumë që përra, tha jashkerimi, kamë, edhe kalumë qeni, tha a i tha, po këkatë qeni, Den, pyrdhim të shta, ta dhe kiminarin ku në pakër të ku shumë. U knaqëm, të rritha, u knaqëm e kisho veni kja, kja shtriti kom të ti. Hajde, ko, shko, hajde, shko, hajde, me adi qarë, kilimi bat me adi qarë. Punon, punon, mekanik i kere dhe mas një kore, mas besë dhe të rëtë vende, kur ka njësën flakë të makshë, që subhanë Allah, e ka njërë Allah, Pse kur kam njësë pjakën? Kur kam njësë pjakën, së më hadë Allah. E ngrejnë kërën,
shirën një defekt një kemë, ja ka mund të pëshmeret e rëbëdu kemë, edhe ki hindër kemë. Të bo me dalë për kemë, vjen një mire, po një mire vjen edhe e shirën atë një zarnicën edhe i bekon kemë për një kemë. Ja ben të një kemë. Kur ja ka ditë një kemë? Në pesë do të të shërbet për i ka bo, që sa ditë i kije, ku të atë e shkohë në samitikje, qarë që ditë së shkohë, shtoj edhe një herë, plus herë, sa. Pas të ditë jo, për edhe pas mujë, edhe pas vjetë në problemi të shkohë për ato kohë. Tha, ku ja dhe dhinë kohë të dhe qënë në spitalë, kur shkohë dhe me ba, se kisha shosë se më apri që është një, kur shkohë dhe me ba, njësi me kajtë, tha, atë kërtohë. Na i këtë më këtë i sotë. Nuk ka arruhë për 25 vjetëve në qenjit e shkele akon, a e sheshtë në mojë Allah. Zotë i gjallë në arruhë një, Zotë i gjallë në usatë një, Zotë i gjallë të popë dhe rrume e mbronë dhe i mbronë atë të zëtonë një palestinë një, një dhe të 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 të